shishet e plastikës, goma, dek të drujnve dhe shumë beturina afër varezave të butelit. Ndonse është parapar për parking, megjithatë, nga mbeturinat e shumta është shndruar në deponi. Gjendemi përballë varezave të komunës së Butelit dhe siç po e shihni edhe vetë, në këtë pjesë të vendit janë hedhur shumë mbeturina të lloj-llojshme, pra kanaqe, shishe të plastikës, goma dhe shumë gjëra të tjera. Pyetëm në higjienën komunale Shkup, sepse nuk është pastruar kjo pjesë dhe nëse do të marrin masa, por nga Tjena than se përgjigje do të japin gjatë ditës së nesërme. Për këto mbeturina ka pasur disa reagime në rrjetet sociale, e në mesin e tyre ka qenë edhe reagimi Jani Makraduli, ish zëvendës ministër për mjedisin dhe planifikimin hapsinor, duke quar një porosi. Mbështetësit e rinj të Danellës, përveç politikës, mund të ndihmojnë atë edhe me aksion pune.